të qytetit të Shkodrës, ka një rënje të ndjeshme të numrit të nxënësve të cilët frekuentojnë shkollën sot për shkak të borës dhe ngjitjeve në disa prej akseve. Po ashtu edhe njësitë administrative të Shkodrës ka disa probleme në fshatra të ndryshme, ndërkohë që informacioni i parë zyrtar vjen nga bashkia e Shkodrës, e cila vënë ditë që brenda qytetit rastia e borës është 3 deri në 4 cm, ndërkohë që sipas bashkisë punojnë cilësia e kanalizimeve, kanë nisur punën me 7 vatroma dhe mjete tjera që kanë në dispozicion për hatin e rrugëve dhe për shpërndarjen e kripës. Punojnë cilë ndërmarit të shërbimeve priore dhe kullusore të sektorit ndryqimit, kanë nisur që në mend të herët punën për hedhjen e kripës në rrugët dhe trotuaret e qytetit pranë spitaleve dhe në hyrje të shkollave. Pavarësisht vatromave të bashkisë dhe të ujtësielësit, pak në orët e para të mëngjesit ka vështirësi me lëvizjen e mjeteve, sepse shumë prej tyre ndoshta kanë qenë të papërgatitur, lëvizin pa zinxhir dhe duhet një kujdes i madh për të lëvizur në rrugët e qytetit, pak në për disa orë derisa çifa aset janë të kalueshme. Kjo është pak a shumë situata për momentin dhe do ta ndjekim në vazhdim si pas në emergjencat nëse do të ketë diçka tjetër. Faleminderit Senat për informacionin. Faleminderit ju.